Shumë faleminderit për mikpritjen. E vlerësoj jashtëmase, se di që është ditë fundjavë, ditë pushimi, po është gjithmonë kënaqësi kur socialistët mbledhen bashkë dhe përveshin mëngët për betejën e radhës. Kështu që këto takime janë në fakt nxemja përpara ndeshjes. Asnjë organizëm nuk futet në fush pa nxemje. Kështu që dhe organizmi ynë, që është antarësia e Partisë Socialiste, që janë këto grupe të asambleve tona në çdo cep të Shqipërisë, këtë fushatë ka një nxemje për betejën e datës 25 prill, ku siç kemi dalë faqe bardh në Sinaballaj prej vitesh, edhe quhet një nga njësit kampion, jam i sigurt që do thyejm prap rekord edhe këtë vit që vjen, edhe këtë betejë që kemi përpara, edhe këtë fitore që mezi e presim në datën 25 prill. Por vija sot në mëngjes, po marroj pak punët në bashkinë Tiranë edhe po bënim analiza në fakt të gjithë fushatës tonë dhe të gjithë strategjinë tonë të fushatës. Edhe i thash maroni shpejt, i thash se tani jam për Sinaballaj, i thash se kemi mbledhjen e asamblezë dhe grupin e fushatës. Edhe një nga ata që i shkau goja e tha, po Sinaballaj, i tha, gjithë komuna, tha, ka më pak vota, tha, se i qëndër votimin në Tiranë. I thash, shiko këtu më të shumë, i thash, se ti e i ri, i thash, ke partia jonë. Po ajo që ne na mban bashkë nuk është matësia. Ajo që ne na mban bashkë nuk janë distancat. Ajo që ne na mban bashkë është njerëzilliku. Partia jon fiton si a bën hysmetin punës në çdo qelizë, jo vetëm në qendrat e mëdha, po në çdo fshat, në çdo lagje, në çdo katun, në çdo komunitet, në çdo rrugicë dhe në çdo shtëpi. Dhe strategjia jone fitore është pikërisht kjo: respekti për njerëzit, këmbët në tokë, porulësia, më shumë fokus tek puna sesa tek llafet dhe në momentin që ne e trajtojmë si një qendër votimi apo si një komunë, pavarësisht nga numri i tyre, pavarësisht nga sa e populluar është ajo zonë, me të njëjtin respekt, si nga qendra deri në periferi, kjo është formula jon fituese. Dhe ka qenë një vit i jashtëzakonshëm ai që iku. Po rikthehet shpresa. Ne vërtet nuk e kemi në dorë tërmetin, po ne kemi në dorë si sillemi kur bie tërmeti. Ne vërtet nuk e kemi në dorë pandeminë, po ne kemi në dorë si sillemi kur bie një fatkeqësi. Ne vërtet nuk i kemi në dorë shirat edhe përmbytjet, po ne kemi në dorë si sillemi kur ndodh një sfidë kësaj natyre. Dhe di të them këtë: shira e çudira ka pas gjithmonë Shqipëria. Po sa herë është Partia Socialiste në kryet punëve, menaxhohet me njerëzillëk, ngrihet i gjithë shtetin këmbë dhe rimëkëmbja ndodh në kohë rekord siç po ndodh, edhe me tërmetin, edhe me fushatën e vaksinimit që sapo ka filluar. Dhe kjo është diferenca. Kur ishin ata të tjerë, kalonin 10 vite të bëj pagesa për përmbytjet. Imagjino na binte tërmetin kohë tyre. Imagjino të ishte Luli kryetar bashkisë në Tiranë në kohë tërmetit. Apo larg qoftë kryeministër, dhe në orën 4 kur bie tërmeti, ndrohet, kthehet në anën tjetër, vazhdon gjumin dhe do ishim kurkund sot. Keni parë kryetar opozite në një vend të botës të bëhet me 5 vila vitin e fatkeqësisë? Keni parë që vitin e pandemisë këta flasin vetëm si janë rrit të ardhurat e tyre? Në opozit, imagjino këta në pushtet. Kjo është arsyeja pse ata humbasin Sinaballaj, kjo është arsyeja pse humbasin Rrogozhin, kjo është arsyeja pse humbasin Tiranë, kjo është arsyeja pse humbasin Shqipëri, se nuk i kanë lënë vend vetes. Kur i kanë pas në dorë, janë provuar dhe shtërprovuar dhe sillen në mënyrë aq harbute dhe arrogante në opozit, sa kur mos e dhën Zoti ti kesh këta në pushtet prap e të kujtohen prap bëmat nga e kaluara këtyre. Këtë javë ne kaluam 21 janar. Edhe ishte një përkujtim i asaj situate. Një pjesë për jush keni qenë tek ajo protestë, të mos pjesa më e vjetër e partisë. Ka qenë një nga ditët më të errëta të historisë sonë. Edhe kur ti shikon të njëjtat fytyra, këta thonë duam ndryshim, jemi të rinj. Kush është i ri? Para 10 vitesh Saliu me Lulin, Saliu në kryeministri, Lulin në Taraz, vran 4 njerëz me plumba në mishë. Vran 4 socialistë me plumba në mish. Vran 4 shqiptarë me plumba në mish. Luli ende s'ka kërkuar ndjes. Do të bëhet kryeministër biri botës, pasi shkatroi Tiranën, pasi vinte Tirana era kërm, pasi nuk bëri dot një shkollë, pasi vrau 4 njerëz dhe ende pa kërkuar ndjes, pa asnjë reflektim dhe thotë jam gjëre. Do të rikthehet Saliu. Saliu për herë të tretë. Jemi qarë nga Enver Hoxha. Enver Hoxha lindi 1908-ën, vdiq 1985 në 77 vjeç. 77 Saliu thot jam ndryshimi, jam gjë e re, të rikthehet për herë të tretë.
këtë vit bën 77. Këta janë gjëja e re? Asnjë reflektim? Saliu madje 21 janar thotë duhet kisha vrarë më shumë. Duhet kisha vënë snajperët, vrisja Adi Ramën dhe të tjerët. A e kuptoni çfarë dallimi ditën me natën kanë forcat tona? Dhe unë besoj që ky është mesazhi që duhet të çojmë ke njerëzit. Qoftë edhe këtu në fshat. Sapo filloi fushata e re, naftës pa akcizë, pa taksa. Praktikisht për gjysmë çmimin naftës. Mjafton të bëhet regjistrimi dhe dua administrator që ta përdorim njësinë administrative që të ndihmojmë të gjithë fermerët të regjistrojnë. Dhe në dallim nga AZBR-ja dhe IPARD-i që janë me rregullat e Bashkimit Evropian dhe kanë shumë burokraci, kjo është jashtëzakonisht e lehtë. Dhe unë besoj nëse fokusin e kemi ke njerëzit. Te rindërtimi pas tërmetit, tek vaksinimi tani që ka filluar në Tiranë dhe do vazhdoj edhe tek mjekët, po pastaj hapi 2 do jenë pensionistët, kështu që na duhet gjithë lista e pensionistëve për vaksinimin këtu dhe pastaj për fermerët. Do të thonë, nëse ne e përkthejmë këtë vit të rimëkëmbjes dhe të ringritjes në çdo që listë komunitetit ton, atëherë ne kemi bërë punën tonë dhe si socialist, po dhe si shqiptar ndershëm që duan që vendi të ecë sipërfare. Rreziku më i madh nuk është opozita. Opozita është e shpartalluar. Është ndarë në 5 parti të reja jashtë dhe po zihet për 5 parti të reja që duan plaçk brenda për t'i futur në listë. Koka të ngjëshëm patjetër, por ajo që jam duke thënë është që rreziku ynë nuk janë ata. Rreziku ynë është vetë kënaqësia. Rreziku ynë është na hip vetja në qef. Rreziku ynë është që të mendojmë që ne e kemi të fitume me që gjithë sondazhet thonë që e kemi të fitume. Sondazhet e fundit na kanë nxjerr 50%. Të mblidhen të gjithë të tjerët bashk nuk na mundin dot. Po ky është një moment shumë delikat, se këtu në qofë se ne themi e kemi të fitume, edhe këto sondajet në vënë në gjumë në letargji, atëre do pësojmë si që në njëherë komtarja jonë që bënte një gol gëzoj dhe pas ta një hande dy tjerë. Kështu që ne, jo vetëm që nuk themi në brojtje, ne për kundrasit, tani fillojmë sulmin. Fillojmë sulmin për zemra dhe për mendjet e njerëzve. Fillojmë sulmin t'ju kujtojmë njerëzve çfarë din të bëjnë socialistët me Edi Ramën krye dhe çfarë kemi parë që s'din të bëjnë, për kundrasit, të shbëjnë ata që kemi përballë. Dhe në momentin që ne nuk kemi një popull që harron, po që kujtohet, jo vetëm për 20 janarin, po dhe rënimin ekonomik, jo vetëm për rindërtimin që po bëjmë ne, por edhe për faktin si shtojnë ata vilat. Bën një tentativ, thanë, edhe Erjon Veliaj ka shtëpi, sigurisht edhe unë kam shtëpi, unë jetoj poshtë urës. Po ka vetëm një diferencë. Jetoj ke njëta shtëpi prej 11 vitesh. Prej 12 vitesh, fakt, që në 2009. Te e njëta shtëpi, nuk shtoj vilat çdo vit. Dhe fakti që nuk ju ngjit sulmi është se atë të syrit e kam përball, atë të lapsit e kam anash. Do me thënë, gënjejn aq trash sa as agitatorët e tyre më të mdhej nuk i mbrojnë dot në këto gënjeshtra trasha. Dhe ne në fakt jo vetëm që po sigurohemi që çdo shqiptar të ketë shtëpi, po përkundrazi, ne po themi edhe aty ku tërmeti la një pasojë ndërtohet një shtëpi. Në Tiranë kemi filluar kredite buta për t'u dhënë shtëpi atyre që janë çifte për herë të parë, që ndoshta vinë edhe nga Sinaballe, edhe nga Rogozhina, fillojnë jetën e tyre. Por të bësh 5 shtëpi në opozit, edhe të vish të vazhdosh të kërkosh, edhe të shtosh asete, edhe të flasësh për varfëri, kjo është hipokrizi shumë e madhe. Kjo është hipokrizi shumë e madhe. Ndaj miqtë e mi, ajo që dua është që të flasim me njerëzit, të kontaktojmë, të rrokasim në çdo derë, të ngrejmë të gjithë energji pozitive. Fakti që sondazhet tregojnë këtë epërsi të thellë të forcës tonë, edhe në këtë mandat tret, do thotë që shqiptarët, s'po them që janë të kënaqur të gjithë, absolutisht. Ne vetë kemi vërejtje për veten tonë. Unë kam vërejtje për veten tim. Tirana ka 10.000 rrugë, janë bërë 7.000, ka dhe 3.000 për të bërë. Do të thonë unë e di vetë që ka ca punë që duhen bërë çik më shpejt dhe çik më mirë, sidomos tani që hoqëm këto sikletet më të mëdha të tërmetit dhe të pandemisë. Patjetër. Po kur e krahasojnë që është punuar për ditë dhe s'kemi pas asnjë ditë pushim, përfshi dhe të shtunën e dielën, si sot e nesër, e kuptojnë që kjo është një skuadër që e ka seriozisht bërjen e shtetit. Ndaj dhe unë duaj që atë rezultat kampion që kemi kryetar këtu, ta çojmë më thellë. Si çohet rezultati më thellë? Kur je një si kampion, duke afruar njerëz, duke afruar njerëz. Ndoshta edhe njerëz që s'kan qenë me ne. Kështu që unë dua t'i uroj mirëseardhje në partinë tonë, të gjithë atyre ish demokratëve, të gjithë atyre çamëve të zhgënjur, të gjithë atyre LSI-stëve të ndershëm që janë bashkuar me forcën tonë se kanë kuptuar që ka vetëm një parti, familje serioze politike në Shqipëri, dhe ajo është Partia Socialiste e Shqipërisë. Duaj që t'ju ofrojmë atyre mirëseardhje. Nuk ka asnjë problem nëse dikush ka qenë me bindje tjera nga tonat. Rëndësi ka që njerëzit reflektojnë. Nëse ka demokratë të ndershëm, të cilët thonë nuk mund të jem
me dikë që në opozit vë gjoba. Nuk mund t'je me dikë që në opozit lë protestën e rrugës kombit, lë protestën e astirit, lë protestat që nis, sa po merë plaçkën e vetë të radhës. Dhe nëse ka demokrat ndershëm, si ata që janë bashkuar me ne, du t'i themi mirë se erdhët. Du t'i themi mirë se erdhët. Në qofë se ka lësist të ndershëm, si ata që janë bashkuar me ne dhe që po bashkojnë masivisht, lajmi i parë i mirë i kësaj fushate është Partia Socialiste në Maj. Lajmi i dytë i mirë është një parti familjare dhe një SHPK. E atyre që kanë 30 vite që bëjnë lëm Shqipërinë, po reduktohet kokoshi një thel. Dhe shpartallimi i LSI-s është dorë një nga lajmet më të mira. Jo se ne i urojmë keq kujt, po nuk mund të ketë forca politike që në vitin 2021 marrin prokuror dhe gjyqtar që i ka përzënë vettingu objektet OFL-s dhe na i sjellin fushat për t'i futur në parlament. Kështu që nëse ka LSI-s të ndershëm, si ata që ne janë bashkuar në kohët e fundit, ju themi mirë se erdhët në një familje ku mbajmë këto vlera, ku kujdesemi për njëri tjetrin dhe ku nuk e kemi SHPK familjare, por një organizatë vullnetare, njerëz që kanë pasion, për Shqipërinë. Kjo është diferenca. Edhe nëse ka, siç kemi pas, një prurje të jashtëzakonshme të komunitetit Çam Rogozhin, që është bashkuar me Partinë Socialiste, dhe atyre ju themi mirë se erdhët. Ne nuk do ta shesim kurrë detin. Në qoftë se ata e shitën me një firmë, ne e çuam në Hagë. E çuam në gjykatë kushtetuese. Pra e çuam tek drejtësia për të vendosur mbi mënyrën më të mirë për të ndarë pronat me fqinjët. Ashtu si dy fqinjë në fshat, kur kanë një mosmarrveshje për tokën, shkojnë në gjykatë dhe nuk dorëzohen tek ai që të bën si i fortë, ashtu dhe dy shtete kur kanë një mosmarrveshje shkojnë në gjykatë. Herën e parë ne shkuam gjykatë kushtetuese dhe sa mirë që ndaluam atë proces. Kësaj here po i themi fqinjëve, le të shkojmë gjykatën e Hagës se të vendosë gjykata. Cila është mënyra më e mirë. Kështu që komuniteti Çam, që është bashkuar masivisht me ne në Rogozhin, i themi keni ardhur në familjen më patriotike të politikës shqiptare, që është Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe teksa partitë e tjera po mundohen të përçajnë, po mundohen të helmojnë, po mundohen të na ndajnë. Ne duhet të jemi komplet strategji tjetër. Strategjia jonë është që të bashkohemi, edhe të shtohemi, pa paragjykime. Në finalen e na duhet që Sina Ballaj të thyej rekordin e vet mbi 52%. Ka qenë 52% 2017, do dalim te 60%. Kjo ka rëndësi për ne. Fitoria ka rëndësi për ne. Golat kanë rëndësi në një ndeshje. Jo rastet, jo shtyllat, jo fallet, jo encet, jo kornet, golat. Edhe ne jemi një parti që ditë shënoj. Kemi një super skuadër në qarkun e Tiranës. Edhe për mua ka qenë një gëzim, një bekim shumë i madh që të drejtoj këtë fushatë duke filluar nga Bashkia Tiranë, Bashkinë e Kavajës, Bashkinë e Rogozhinës, edhe gjithë energjinë e mirë që vjen nga Asamblea Socialiste. Kështu që ftesa është të përveshim ëngët, të shohim njëri tjetrin sy, aty ku ka punë që s'janë bërë, do duhet kërkojmë ndjes edhe të japim një shpjegim. Sot më në fund kemi rikthyer drejtimin në Bashkinë e Rogozhinës, nëse kemi gjëra pa bërë dhe ka një justifikim, pra o ka qenë historia pandemisë ose e tërmetit, njerëzit kuptojnë, është më e ndershme të themi o shok, o mik, këtë nuk e kemi bërë, se patëm këto vështirësi këtë vit. Ama ja ku është afati për të vazhduar. Kjo është mënyra më e ndershme për të ecur përpara. Dhe një nga arsyet pse Partia Socialiste bën hajër është të thotë vërtetën. Edhe ku nuk e ka realizuar një gjë, ditë kërkojnë ndjes. Sot kemi përballë njerëz që nuk ditë kërkojnë ndjes, as kur s'bëjnë as i shkollë, as kur shtojnë pesë vila, as kur braktisin çdo kaos, as kur vrasin njerëz me plumba në mish. Patëm edhe ne protesta. Po thamë, duan t'i shkatrojnë, po t'i shkatrojnë më rraqë janë. A, ajo që ne nuk lejojmë, është që ata që promovojnë dhunën, edhe prishen, edhe hurin, dhe litarin, dhe flakën, nuk mund të vinë pushtet. Këtë nuk e falim. Çdo gjë tjetër ne jemi shumë tolerant. Po në datën 25 prill, te kutia votimit, ne nuk falim. Do vlerësojmë skuadrën që punon, Edi Ramën dhe Partinë Socialiste për një mandat historik të tret, do rrim të bashkuar, do fokusohemi ke puna. Do dëgjoni në këtë fushat, çudira, do dalim që kemi qenë shok qerë dhe me Escobarin, do dalin loj çudirash. Për qa dhe sundo ka qenë strategjia e Saliut. I ka funksionu në vitet 90. Hitha të helmin e vetë, për qanë të veriun me jugun, për qanë të muslimanat me të krishterët, për qanë të fshatin me qytetin, i funksionojnë vitet 90. Po tani shqiptarët janë ftiluar gjithë. Kam parë botë me sy, dinë çfarë janë lajmet e rreme nga lajmet e gënjeshtërta.
Ata mund të mbjellin helm, ata mund të marrin portale, ata mund të paguajnë këto rrjetet sociale që vënë gjoba, ata mund të bëjnë çfarë duan. Ne socialistët të fokusuar këtë data 25, te kutia votimit, shkojmë për një mandat tret, që është mandati i rindërtimit dhe rimëkëmbjes ekonomike, duke qenë të ndershëm me njerëzit për gjërat që s'janë bërë dhe çfarë idesh dhe energjisht tjera kemi për të shkuar përpara. Ju falenderoj të gjithëve nga zemra dhe me zi pres. Që atë rekord që ne kemi vendosur ta çojmë më tej dhe me zi pres që ne dalim faqe bardh nga kjo fushat. Të qenit pjesë e qarkut Tiranës do të ofroi edhe më shumë mundësi. Ishim duke folur dhe me ministrin për rrugën e re që kalon nga Milotin Fier dhe që në fakt e bën të gjithë këtë zonë të Rogozhinës një lagje të Tiranës për 10 minuta. Këto duam të bëjmë ne. Qofse ambicia e tyre i keni parë në për takime. I thoni Monës njëri dua dhe një kafe. Dhe më thënë, ata e kanë ambicin sa i filxhan. Ambicia jonë shumë herë më e madhe për transformimin e Shqipërisë edhe të gjithë realiteteve dhe komuniteteve ku ne jetojmë. Kështu që me këtë ambicie, me këtë energji pozitive, me këtë bashkim, me dyer dhe me mendje të hapura dhe për ata demokratë listëristë të ndershëm që po na bashkohen, ne e sigurt që do të fitojmë. Kështu që kemi vetëm 92 ditë dhe nëse në këto 92 ditë ne bëjmë natën ditë për Partinë Socialiste, kontaktojmë çdo njeri, votuesit për herë të parë, të gjithë zonjat dhe zonjushat në fshat, të gjithë burrat edhe të moshuarit, edhe ata që e kanë themeluar partinë dhe që sot janë me thinja, edhe ata që sapo kanë ardhur në partinë tonë. Si një familje, në familje të gjithë kanë vlerë, të gjithë kanë peshë. Sidomos në familjen tonë politike ky rregull respektohet dhe sidomos në kutitë votimit, se ti je duke punuar tokën dhe i ke duart me kallë. Apo se je një profesor i madh, ke një vot, ke një shans, ke një mundësi. E kjo duhet shkoj për partinë tonë, Partinë Socialiste të Shqipërisë. Ju falenderoj të gjithëve nga zemra dhe nëse dikush ka një koment apo ka diçka që lidhet me fushatën tonë dhe me punën tonë, ndjehuni të lirshëm që ta thoni edhe ne të marrim shënimet tona që të kemi mundësi edhe të reflektojmë. Po ju falenderoj të gjithëve nga zemra. Ka gjëra të cilat janë lënë pa bërë, por ama në tre sfidat më të mëdha që ne kemi pasur në 8 vitet e mandatit, kanë qenë sfidat e vitit fundit. Sfida e integrimit, ku kundërshtarët tanë nuk janë ulur me ne në asnjë moment, sfida e përmetit, ku rindërtimi është një proces i cili po ecën përpara dhe në Rogozhin dhe në Sinavallaj, dhe sigurisht sfida e pandemisë, që është një betejë e përditshme që po e bëjmë gjithë ne. Të treja këto nuk do të kishin ecur para, nëse do të kishin qenë ata aty. Por nuk është vetëm ky problem. Problemi është që nuk janë ulur në asnjë moment në tavolinë. Se puna në politikë nuk bëhet vetëm kur janë pushtet. Bëhet edhe në opozitë, siç e bëmë ne tek vitet e shkuara para se të vinim pushtet. Prandaj ju lutem fort të gjithëve të bashkëpunojmë, të masim forcën me njëri tjetrin dhe të frymëzojmë njëri tjetrin për të arritur një rezultat sa më të mirë, për të vazhduar punën e nisur dhe sigurisht për të hapur një kapitull të ri zhvillimi për Sinavallajin, Rogozhinën dhe të gjithë Shqipërinë.